Pas pamjeve të denoncuar në report televizion, ku një automjet hecte me shpejtësi skëterrë, i loguar me një bexh të parlamentit, policia rrugore ka nisur një aksion masiv. Ajo që ka zbuluar është thuajse e frikshme. Automjete shtetërore dhe private, të cilat me këto logo të ngjashme siç përdoren këtu për leje parkimi, përdornin deri tek fenelina, tabela ndalim policia, mbrojtje nga zjarri e shumë të tjera. Këto janë pamjet e operacionit ku policia ka zbuluar vetëm në rrugët e Tiranës me 10 policë fiktiv, që në automjete private mbanin nga fenelina deri tek tabela policie e zjarr fiksish. 28 drejtues mjetësh janë gjobitur me masë administrative, ndërsa 12 prej tyre kanë përfunduar në komisariat pasi kanë përdorur padrejtësisht uniformë e simbole policie, ku sipas nenit 247 të kodit penal rrezikojnë deri në 5 vite burg. Prej kohësh, ky ka qenë një shqetësi masiv, ndërsa shpeshherë edhe në ngjarje kriminale janë përdorur mjete dhe fenelina apo uniforma policie nga persona që në të vërtet ishin thjesht kriminal. Nga sot, ky aksion i policisë tregon që askush nuk do të jetë më i favorizuar, as këto mjete të deputetëve, të cilët të letër e kanë vetëm për të parkuar, por fëmijët e familjarët e tyre i përdorin për të shmangur kontrollet në rrugët e Shqipërisë. Për Report Televizion, Arsen Rusta.